si e shpjegon Kurani kombët? Një, sa jeni të brengosur kur dikush manipulon me kombin dhe simbolin kombëtar, dhe nëse brengosen, pse lejoni të bëhat? Nëse brengosen, pse lejoni të bëhat kjo? Si e shpjegon Kurani kombët? Allahu Gjelle Gjelaluhur Kurani Kerim, si mësë jem gabim, mendoj si ke ajeta në suratul Hujurat. Bismillahirrahmanirrahim, ja juhennes, inna khalaknakum min dhakarin vë untha, wa gjalnakum shuuben vë kabail, li ta arafu. O ju njerëz, ju kemi kriju prej një femnës dhe prej një mashkullit, min dhakarin vë untha, prej një mashkullit dhe prej një femnës, dhe ju kemi bo fise edhe kombe. Ju kemi bo popoj, kombe dhe fise. Pra, kombi, kush ka na kriju si një kombit? Allahu Gjelle Gjelalu. Kush ka kriju si një gjuhës? Allahu Gjelle Gjelalu. Pra kombët, ku kanën? Kombët kanën Kurani Kerim. Kur kush nuk guzon asmi i shkel, asmi i mohu, vetëm në rast se një kombë prej kombëve ja ul kokën tjetrit, atëherë nuk i ka fajet Allahu Gjelle Gjelalu së Islami, po i ka fajet aj kombi veç ka ja ka ul ati tjetrit kombë kokën. Si ti ketë fajet dhe një politikani, cili dhe një politikani tjetër, i cili manipulon me qeshtjet politiket një kombit, ja ul qerve kokën, feja këtor probleme nuk i ka asë njëherën. Feja të gjitha kombët janë të garantuara. Allahu Gjelle Gjelalu i garanton. Edhe ka thonë Kurani Kerim se unë jam aji i cili në përmet gjuheve, në përmet kombëve gjuve, duni me mjof. Ka thonë wahtilefu elsinatikum wa elwanikum. Ndryshimi ju në gjuhë dhe ndryshimi ju në ngjyrë është shenjë se unë ekzistoj. Është shenjë se unë ekzistoj. Kaq shumë shkurt për punën e pyetjes parë. Sa i përket kombëve zyrtarisht në botë, këta s'ka nevoj hoxha më marrë me këta, kjo është e ditur të kejt njerëzit, edhe një fatos ndoshta një që ka kanë lexu, nuk kanë çudi që kanë lexu se kombët nivel shtetënor, nivel internacional, nivel politikan botënor janë garantuar me 150 vjet. Përpara s'ka pas si prralla. Si këtë vlau i onë dëshirë që ka pyjtë këtë pyjtje, vlau i ndëruari, që ka pyjtë këtë pyjtje, me na fut edhe pak ma fell, atëherën e dalin punë pak ma ndryshe, se për shka janë garantu që një mëtë 150 vetë kombët, shka ka qenë shkas, shka ka qenë faktor me egzistu kombët garantuara, atëherë unë mendoj se kjo problematika në shumë e gjonë, edhe donë një dersa, po një ligjeratë spaku, prej 55 dhe 150 minutës.